4 milion duke Instati e ka ulur akoma më tepër sepse për shkak çdo vit për shkak të lëvizjes popullsisë, migrimit e tjerë e tjerë. 2.3 milion. 2.2 2.3 milion, po e mbajmë 2.4-shin e censusit të fundit, tregon që për mendimin tim, në gjykimin tim, sigurisht 61 bashki nuk e justifikojnë më pikërisht këtë ndarje pra, do ishte për uljen. Të njësive të qeverisjes vendore, po. Për mendimin tim duhet të ishte më ulur. Kjo është ajo që kërkon mazhoranca në fakt, kurse opozita jo, ka kërkuar mbi 90. Nuk nisem pikërisht sepse secili ndoshta e merr dhe për efekt të qasjes së tij elektorale, edhe për qëllime politike dhe këtë nuk mund ta mohojmë. Në fjalë fundit jo, po, klasa kemi, politike, majtas apo djathtas niset edhe nga Kemi një problem tjetër praktik sepse vërtet u Unë nisem nga qëllimi praktik i mirë menaxhimit pra, të territorit dhe i ofrimit të shërbimeve publike sa më afër qytetarëve. Absolutisht, po ne harruam një komponent tjetër, pra vërtet u ul numri nga 338 bashki dhe komuna në 61 bashki. Problemi është që u krijuan njësi administrative që zëvendësuan komunat e dikurshme. Efektivisht zëvendësuan komunat e dikurshme. Pra nuk është se është ulur numri i strukturave. Uh, por ndërkohë shërbimet kanë ceduar për të shkuar afër qytetarit dhe një nga shkaqet e lëvizjeve demografike brenda vendit është ofrimi i shërbimeve. Ofrimi, po. mungesa e ofrimit të shërbimeve. Pra, ofrimi i shërbimeve jo cilësor. Jo vetëm që janë hequr shumë kompetenca pushtetit lokal, janë hequr dhe shërbimet qendrore. Ju e dini që numri i gjykatave për shembull, me hartën e re gjyqësore. Uh, ju e dini për daret, për shembull, uh, një ku di unë, mësues në Borsh duhet të shkojë në Fier, për arsimore pra, rajonale. Ka, ka të bëjë me çështje bazike, të cilat e vështirësojnë jetën e qytetarit. Dhe ideja është se si ta bësh qytetarin të rrijë aty, në atë zonë apo fermerin dhe mos të vinë gjithë Tiranë apo të ikin gjithë jashtë vendit. Pra reforma duhet të jetë dhe në këtë kuadër. Reforma duhet të jetë e gjithanshme, prandaj thash. Pa. Pra, në qoftë se po them grupime të ndryshme politike e shohin edhe për qëllime elektorale ose kryesisht për qëllime elektorale. Në fakt çdo vend dhe në Amerikë. Po patjetër, kështu është kudo. Po. Politika ka qasjen e vet. Praktikisht dhe nga pikëpamja ligjore dhe efektshmërisë praktike të këtyre reformave, mm. se në fjalë të fundit edhe BE-ja dhe gjithmonë e lidh me integrimin, nuk kërkon thjesht në letër miratimin e një ligji apo të një reforme të re, po kërkon efektshmërinë praktike të tyre, qëndrueshmërinë edhe sa ajo i shërben qytetarëve në tërësi. Kështu që në këtë këndvështrim, në kuadër të reformës së re, unë do të mendoja që ajo që duhet të ishte kryesore për hartuesit e reformës, po edhe për ligjvënësin në fund, që do ta miratojë, do të ishte pikërisht qasja praktike. Domethënë, sa kjo reformë do t'i shërbejë qytetarit, mirëqeverisjes në nivel vendor, ofrimit të shërbimeve të përmirësuara dhe efektive në dobi të qytetarëve, në mënyrë që, siç e përmendët ju, të mos kemi lëvizje kaq të mëdha, në mënyrë që shpërndarja demografike të jetë më e mirë, në mënyrë që qytetari të ndihet i sigurt që merr shërbime edhe në një bashki të largët, qoftë siç ju përmendët në Pukë, në Kavajë apo edhe diku tjetër, por nga ana tjetër kjo të shoqërohet me çfarë? Edhe me investime më të mëdha, në mënyrë që të kemi më shumë vende pune, në mënyrë që edhe këto bashki si njësitë qeverisjes vendore të gjenerojnë më shumë të ardhura, taksa, tatime dhe në të njëjtën kohë të rritet edhe mirëqenia e qytetarëve. Në të kundërt, ne do të vazhdojmë të vuajmë nga e njëjta plagë e lëvizjes demografike të madhe të popullsisë. Ju përmendët ndër të tjera para pak që nuk është çështje legjislacioni, ne gjithmonë në përgjithësi, patjetër. Po, në përgjithësi, ne kemi kaluar legjislacion, aq më tepër tani e kemi të detyrueshme acquis communautaire-in për ta transplantuar. Problemi gjithmonë ka ceduar te implementimi. Kjo për dy arsye. E para ne kemi kaluar ligje drakoniane, fjala bie ne kemi ligje drakoniane për parkimin dysh, mund të shkosh në burg sot që flasim, uh, kemi ligje drakoniane për të ndërtuar një kotec pulash, kemi ligje drakoniane për të pirë qoftë një birrë, sepse natyrisht penalizohesh dhe në ana tjetër kemi rritje të aksidenteve rrugore, kemi, uh, domethënë, lloj-lloj problematike e cila nuk e ka zgjidhur ky lloj legjislacioni. E dyta, dhe në lidhje me këtë prapë si shembull, por është e njëjta pyetje, uh, ne dinim me 86% të ujërave të ndotur. Ishim më të parë në Europë. Kapitulli për mjedisin është ndër më sfiduesit që ne kemi. Uh, ngrihet qeveria dhe thotë, dakord, thotë, do vënë depurator dhe është kosto për biznesin e shtuar. Pra, nuk ka bërë absolutisht asgjë deri tani. Gjithë ujërat e zeza deri në Lanë, ka pas diku një projekt qeverisë japoneze që ne në mënyrë të njëanshme prishëm dhe ne sot e kësaj dite, pra mjaftueshëm kohë për t'i bërë këto reforma, nuk kemi as ujë të pijshëm 24 me 7, nuk e kemi as të pastër, uh, kemi ujëra të ndotur, pra në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, lumenj, liqene, dete, madje shkruajmë për shqetësim për Kroacinë. Kroacia po, ka dashur na çojë në gjykatën europiane. Po. Ëm, pra, si mund të zgjidhet kjo nëpërmjet legjislacionit? Pra gjithë kjo problematikë që ne kemi. A vlen vetëm ashpërsimi i rregullave apo duhet bërë diçka tjetër? Ilir, dua ta them këtë edhe në sensin jo vetëm profesional, po edhe praktik. Ë jo çdo gjë zgjidhet përmes ligjeve siç ju e quajtët drakoniane.